E është bërë çka? Mërzit. Nuk e di me ka ka teza. Unë e sa ti po më pëlqen si mirë. Mm -hmm. Seriozisht më pëlqen rrëvaj e mirë tana, po normalisht unë nuk jam për lidhje këto. Mm -hmm. A kupton? Jo, atë lloj pëlqimi. Mm -hmm. Unë veç ngacmova pak se deshta që me qitë vërtetën. Mm -hmm. Edhe ajo tha që ka pëlqim ham për Tonin apo edhe për mu. Mm -hmm. Unë e, i pëlqen karakteri jam, serioziteti jam edhe fakti që unë nuk merrem me femna në atë aspekt. Mm -hmm. Um, edhe ka çka që puna, masanej jo ka thonë, unë i thash, që unë, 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 arsye pse unë mundojsha me nxjerr, pse unë du me ditë realitetin, është sepse unë këto du me ba lojë, mm -hmm. po nuk du me i lëndu ndjenjat e njerëzve. Nëse dikush fillon me vërtet, me pas ndjenja për mua, unë e di si me vepru, po nëse te më shfrytëzon për lojë, mm -hmm. sepse ajo ka lujt me Tonin, edhe ka shfrytëzu raporti shoqëror që unë kam ndërtu prej fillimit me ta se ka është diçka që ka lind atë, unë e kam pa. A ke ky shkrips në ke? O. Jo, i bro, sa e pa ta marr, sa pa ta marr ty. Okej, se që lypë më. Jo, nuk e ajo nuk e kam marr. Jo, mos tani. Qysh? E, jo, prej fillimit a kanë një që ajo kanë keq, nuk e di ata kam kallzu s'besoj. Harroj. Jo. A kanë keq, a kanë shumë mëzitur atje, unë tjetër që nga s'ma i bëj lojna me ta kështu. Si shumë. Nuk e kam gjujtë në tokë, bia, atë lutem jam të fol. No, no. Ah, okay. No, nëse kam gjujtë, nëse kam gjujtë. Unë dorën tu e kam pas të tezja. Okej, qa? No. Ma secondo te, per questo, per cuscino? Ah, Hajt. Edhe atit, ajo ka qenë keq për nënën vetë, a kanë mërzit, a ka të kjajtë që s'ka. Unë thjesht mendoj me i dhënë forcë, me i thonë mos kaj, sepse familja jote me të po të kjajtë ti mërzit alo ma shumë, ti do të më tregu me fortë. Nejse, i kam nejtë afër, edhe për Albin i kam dhënë këshilla. Unë e këthe, jam kanë i pari që i ka thonë, largohu prej Albës, sepse nuk është që i ka fajet Alba, ato me Elionën të dy janë kanë bashkëfajtore, mm -hmm. po në momentin që ti merr pjesë e ti largohesh, duket e thonë, largohu se ti nuk ke nevojë për Albën. Po. A kupton, se ti Alba me fillu me pas njerëz nga të vetes, mm. është vetëm më e fortë. Pikërisht. Qëllimi. Unë unë kam pas qëllim. Dash me bo me bion, bre. Unë kam pas qëllim dyanshëm. Edhe me ndo, mm -hmm. se mos me leju me kriju ai afirmitet, se edhe ajo lujtë se. Po, pa tjetër që po. Pa tjetër që po. Në teorikën, unë e baj një mënyrë që nuk bëhet. Alba, mm -hmm. çka mundohet me ba, e kupton gjithkush. Pikërisht. Të të bjej, thotë, i kujdes së Gertën, e fillim thotë mu. A quhem unë intrigante për këtë arsye? Po normal, më ja, po që ndroja atë emrin, që ndroja termin, jo intrigante, ti je çka dush tjetër. Po fa, nuk e mohon faktin që ti ke fol për atë pjesë, ke thonë mos u merr me Hygertën, nëse ti një personi ti thu mos u merr me Hygertën, në mënyrë indirekte, je tu manipulu një lloj raporti. Nëse ti e bën këta, janë dy arsye. Po. Po pra, Unë atë i thash, është okej që ti të shkosh dhe ti thuash, Gerta është e keqe, Gerta është, ku di unë, gjitha epitetet që do të më vësh. Jam shumë okej, sepse ky është mendimi jot. Por ti thuash kujdes nga Gerta, është manipulim. Edhe fshehur e zi. Se nuk ka thënë para tetë, unë du me pas kujdes ndaj teje. Bravo. Ëh?